A janë pjesë e jetës suaj të përditshme, ngarkimi dhe shkarkimi nga dalshëm i dosjeve dhe faqeve me ngarkim të nga dalë. Ju mund të keni internetin nga dalshëm. Shihni nëse mund të merë një brez të gjerë me fiber në vendin tuaj. Vizito telkom.online. Merë një pjesë në mësimet dhe bizneset, takimet e juaja online pandër prerje. Komunikoni me të afërmit tuaj pandër prerje përmes të gjitha medjave sociale me kualitet të lartë. Shikoni debatet, serialet dhe shfaqje televizive që i keni humbur në Google sa herë që dëshironi. Gjithmonë i keni përdorur fillimisht teknologjitë e gjeneratave të fundit. Me fuqinë e fiber, internetit të Telkomit, informacioni, dituria, argëtimi dhe shumë më tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, më të se ku bërë një video që të folë pak anën e djatë. Po më në anën e majtë, Shuki, a, kjo dora djatë, hej. Okej, okay, anën e majtë, pse, që tu ka verë unë që të pukëshyri, pse, se atjo ku për rekordot kamera. Okej, okay, by the way, edhe sot e kina një loj free 12:24, kjo video e dalë dikur ma onë, sa u qova për gjumit edhe shka duhet për me e sot, shka ka mu bëhë kur gjo. Dhe në 12 gjusa flan njeri mërë. Budal, kur je budal flash? Pram si unë që Qu sa ban non sati kry kit pun të shpijes. Tash du të mi kry pun të shpijes edhe me njerë pun du të me shku. Kthejmi të tema, bërë një like video nëse kini bo. Edhe shkajnë të pun, po dalim atje. Edhe sot e kina edhe një loj faljas. Shkaj kom dhe stopin du të pa tjetër me pastru. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Ja bëjna F5, s'po reagon edhe F5 që ku më vendos diçka ku më tjera me bo, mi ble edhe 2 SSD-ja ose mi shkryt gjirafës na i tal me bo me ta po du me 4 SSD-ja me pas kompiterin për gaming. Pse? Se po du kur lezet më lez për 2 sekunda. S'po du mu me prit 15 sekunda ose 10 sekunda sa po lezet. By the way, mos tikim për temës, sot e kena një loj free pi epiki ta pep. Edhe po delt Spider-Man i Remaster Benzi po pres Last of Us nishi po delt Remaster Benzi po pres. Edhe Uncharted diçka s'po e lemrojnë, mos po presin ka vjeshta për po në i pako. Ok, shka ju duhet? Ju duhet Epic Game Store. Edhe ju duhet me shku ketë posht ku i qet epiki lojat free. Edhe që free e kina Superland. Kjo loj është ekstrem interesant. Ta shka dojnë pjesa e dujtë, nalu. Edhe shka ko interesant me këtë lojen, mira e kumë nëllë zonin se e ko një muzik background shumë të letë, shumë të mirë, ju shtin me ndëgju me vëmendje, shka kom frizurën, shuki, skena, uj, i bidi së qytetit, për e toj s'ko shtypje. Shka e ko muzikën background edhe storjen e ko shumë interesant, se ju këthen një ko, me një ko ju, muni me gjithë vetën qatë kohën kur jeni të e lujtë lojtë. Për shamat pëlluni 30% e lojës. O, që kjo për ndollë lojtë. A, dhe kjo mu më ka ndollë në jetën teme. Për shamat pëlluni 50% e lojën, dikujna i del që aty. Pëlluni 10% e lojës, dikujna i del që aty. Qështu që aty po du me ju lidhë. Dhe veke ju këthen fminin, ju këthen një ko ju ku mundën i me gjithë vetën qatë lojë. Edhe ta shkao interesant me këtë lojën. Unë e kom këtë lojën. Kjo lojë ka dollë 2018, po interesant kërkusht se ka bo në gjurë në Shqipë. Unë e kom posë për këtë lojën për kanalin anglisht. Dhe atje ku kalu, po mdo këtë, a për Shqipë që kom harru me bo krejtë. Me një njerit, bërë një shkrye, shuki bërë një. Edhe shka o mas mirë ti këta atere ku e kanë prezentu këtë lojnë. E kanë post një sen shumë të mirë këtu që prezentojnë lojnë. Për shamëll Fortnite i ko 5.5 km mapën, Skyrim i ko 37 km mapën, GTA 5 e ko 130 km mapën të madhe, Superland i ko 9 metra. Shdo dhomë për shamëll është në Kosovë normal dhoma fjetjes është 4x5 për shembull, ose 4x4, 4x4 bën çtu bëhet 16x2, dhe me ke 16 kvadrat. E kjo është sa gjysa dhomës, te me ke gjysa dhomës edhe pak më e madh. Qofse 18 kvadrat kjo gjysa dhomës i bën. Edhe shka kjo është nobor
ku është ai zolli, lojrat e fëmis ku janë. Si o bori shkon Kosovë, pse se kërkush si amaron fëmis vet. Por parasysh cili njëri në Kosovë jeton si amaron fëmis vet. Për me lujt fëmija vet, për me një qatë fëminin une kërë shke ku më përjetu për shamë. Në borin tem ta kina pas kocka. Aman, baba em ma ka qit ato mulkun, qështiret ajo, lulashkën, baba em ma ka qit një tobogan, baba em ma ka qit një, për shamë, një, me lujt me zal, ma ka, që ato ma ka mundësu, tash, a shumicën e aborrave tash me shku, mi i rranë kë shpijave, ose kjerin kina me lënë, s'ka lule, 90% kjera kina me lënë, me shfridzu aporin maksimum. Qështu t'ka arë koha, dikush thot, po jo, du të fëmijës, mi a imponuaj, me dit, jo, që ka nërë këta t'jashtit, shka i kom matë ofert, që djali shka bon. I ka 3 vjetë, që kjo marë me full, i ka 3 vjetë të gjys, edhe, në na vetë për je buk, aj me telefon qështu të përrin. Dhe me ka e për je buk, dhe aj, në qatë moment, dhe i sa po e këshyrë telefonin. Me bo me ja marë telefonin, aj nuk kanë buk, vetëm kanë. Për shabë, jo, nine, good, ane i kne, po folim atë djali qip. Po bona nervës për ato sene, po jo. Edhe kjo loja është para ata që i kanë me kuptu. Fëminin e vet. Tu e në parkin, gjysa është e vogël. Po mendoj, veni, ky ka ato ikonat, ky ka ato lojnat si në Toy Story. Kur flen ky këta qonë natën edhe punojnë. Si në Toy Story kur luket Toy Story kur kush u kon Woody, Buzz. Kush e ka kshyra atë certoni e din për shkajmë të folë që është. Loja i ka dikur 10 mbi 10 orë kalime. Çdo herë vetëm zgjanohet mapa. Po mendoj mapa është që kjo, ama çdo herë mapa që vetëm forcohet bot më e fort, më e mire edhe bot më e ron. Çka keni me bëj ju? Me këtë heroin e vogël, me çtë njërin çka keni me lut ju, keni me lyp zgjedhën. I keni të kaltërt edhe të kuq. Ju jeni për shembull, nëse zgjidhni të kaltërt, ju jeni të kaltërt, keni me luftu kundër të kuqve. Të kuqën edhe ata figura e njëri tjetrit. Edhe aja ashtu të pombjeton si ju. Dhe me kërë 4 kvadrat e gjys, aji 4 kvadrat e gjys. O të mbjetu. Që kusht anin është baza atymve, super dhanë që me shka. Ekstrem është luaj e mirë, ju kësha sugjeru, mereni, papar është, pse, bës me shvizurastin, tash ka dole edhe dyshi. Dyshi në alë nuk me ka ndërgu, po menoj, dje ka dole. E nështë asot, nesër e këshyri në Gmail, nështë ta me ka ndërgu. Për ime është luaja me ju knaq që shka është okej, që vetëm tash pëjina në YouTube e shka kjo trilleri kur ka dollë për Xbox kjo hajt fillim loja që që shfillon qaj boci ju i shka pëllun me juve që ku për ju qet qaj që ti e që kjo heroj i vogël op a ideal nuk e din ju shka hecë një normal, se me ditë, bot. Aj ku shkon me pushu, me flajt, kur son shpi, këta shfridzojnë rastin lujnë. Okej, tash, zgjoni pi gjumit. Edhe fillon një hanturën e juj. Paramenoj qëfa shpije ju ka maru edhe që ju ka qitë lullë mena. E qiri, e sen e vene. Që tash këtu mision një parë, përsham mu taku me të parin, me shokin e juj. Ju ka zonë do një me barë 60 golda. Mastej, shkojmë pak këtu. A, këtu flaka, jo, këtu spoiler është. Këtu mase i kini këto, apet doni me bo kojnëca, doni me borë dyksi, edhe yllë 52 ko ka ky. Këtu lavellat jënë me ylla, për shamëll. Ta shëmë yllë 56. Sa kam rriky mas shumë ti? Dejn 100 po mdoket, ha? Mdoket 173. Tele tani ky e pas ka që. Ko? O, jo, jo, këtu zbonë me po. Okej. Tash kjo ju ka pru një Google 3, ju që ashtu të kini me lujt. Shumë është loja mirë, ju kësha sugjeru me marë edhe me lujt. Së tjetër s'kom shka me thonë. Mësarë me bo like, share, comment, subscribe. Përshkoj më lojnë që pëse ka ardhuj, më hunger book, mi kry pun të shpisa dhe përshkoj më pun. Ju këto ki kini me po këtë video, ma ma pak sa, tash 12.33. Ju kini me po kanë 2. Jo se procesi YouTube-ës tash u po vanohet shumë kur po i boj video të 4K. 2-3 orë po e vanon një video. Po këshyrim, sa ma shpet kini me po. Ju dua shumë e njerë, faimdje që kini shiku. Bëni like, bëni share, bëni comment. Shurini këlej comment mirë. Edhe më puqe kini. Ciao, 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 ciao. Me puqin e fiber, internetit e telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë të tepër janë me ju.
vizitoni telkom.online.